rëce shqip. Tani si kam vendosur numrat mirë apo gabim? Gabim. Mund t'i vendosësht ti? Numri 1, ku duhet të shkoj numri 1? Tu. Jo, e ke vendosur gabim, ke vendosur numrin 2 aty. Shiko, vendosi njësoj. Bravo, numri 1. Tani gjeje numrin 2. Shumë mirë. Kjo është gabim këtu. Kush duhet të vi këtu? Bravo, numri 3. Dërgoje pak më këtej. Shumë mirë. Ku kemi numrin 4? Jo. A ishte numri 2. Shikoje pak. Kjo është njësoj me këta. Jo, tani e vendosim gabim prap. Tani mendoj që këta duhet ta sjellim këtu. Po. Numrin 4. Edhe numrin 5 në fund. I numrojmë tani. Ti shikojmë i kemi në rregull ose jo? Pastaj 4, 5.